Elena, me që, po, me që jemi këtu, për pare se të kalujem pak të Elena, sa është bërë një logari me din sa të ardhura sjell në bugjetin e shtetit kjo taks, pra vetëm nga pecetat higjienike? I bia ndikon rrëth 21 milion euro. 21 milion euro vetëm nga pecetat higjienike? Në vit. Po, në vit. Ok. Pecetat e produkte menstruale, besojnë. Nëse, po, nëse këto para, pra do thuej që një piesë e mirë do të shkonin, nuk e di, në edukimin e vajzave, në punësimin e tyre, pra do shkonin në një fushë të caktuar, pra, në, për ta orientuar, për ta zhvilluar rolin e vajzës në komunitet. Do të ishit kundër kësaj takse? Jo. Ma dje, kjo taks mundet me shku dhe me i siguru pecetat menstruale në përshkolla, institucione publike si universitetet, spitalet, apo në gjdo hapsir tjetër. Kjo mande ju lejon qasje edhe matë madhe që ka... Po kush do t'i blinte pastaj? Sepse kjo është edhe për t'u diskutuar, nëse kjo taks do të shkoj për t'bler peceta dhe për t'u aquar vajzave në universitetet faljas, kush do t'i blinte më pas pecetat? Sepse ato, me sa po kuptojmë, kryesisht le themi sot mosha që është pak më ere, në 35 vjeç mund t'jem përdoruesit më në mas të pecetave higjienike menstruale. Po, më falë, spedia e kuptova mirë pyetjen tonë. Pra, pyetja ime është, nëse kjo metod që ti thua, merë këtë taks dhe e konverton në peceta higjienike faljas, dhe u aqon studenteve, i bie që vitin tjetër nuk du të ambledhësh më këtë taks. Sepse studentët nuk do blehet. Sepse nuk do blehet. Do të me marë parasysh që nuk, po më nëjë krejt gratë dhe qikat nuk jenë studente. Kështu që prapë nuk i bjen me hup, edhe nuk është që krejt mande i sigurojnë pecetat prej universitetit ose prej institucioneve publike. Esenca është vetë që me pas qasje në to edhe nëse ti jenë... Po, a është në një shtetë që e ka këtë, Medin? Që e ka zbatuar këtë metodë? Po, nëse nuk gaboj, janë... Nuk jam shumë e sigurt, po frik është një shtetë që ka bo që ofronë peceta higjienike faljas. Menstruale. Skocia. Po, është Skocia dhe një vend tjetër. Po mandej është edhe Spanja. Ka disa shtete në Amerikë që kanë faljas dhe për qendra shëndetësore apo qendra komunitare si New Orleans. Mandej është edhe Spanja dhe Japonia që ofrojnë pushimin menstrual, po janë shumë pak shtete faktikisht që kanë bo diçka në drejtim të shëndetit.